Mora shkas të kërkoj fjallën falemderit kryetar nga fjalla e fundit e një nga deputetëve të opozitës, por besoj që edhe për deputetet e majorancës do t'i ftoja që ta kalonim akti normativ jo me vot, thjesht. Por, duke përmendur të gjitha reformat, çfarë bën akti normativ për të kuptuar shqiptarët që nuk jemi duke kaluar një akt fare të thjesht, por një akt cilësor me themel jo shifrat, por politikat sociale dhe reformat. Çfarë përmban akti ta dinë shqiptarët? E dini çfarë ka ndodhur këtë vit? Këtë vit ekonomia shqiptare për shkak të Covidit dhe tërmetit është goditur në 26 nëndor 7.2% të prodhimit të brendshëm bruto, mbi 1.1 miliard dhe vetëm në 6 mujorin e parë gati e njëta goditje. Dhe do ta shikoni tremujorin e dytë. Po akti çfarë bën? Numërojeni një çik se këtu nuk është thjesht kontabilitet. Numërojeni pak deficitin buxhetor. Deficiti buxhetor ka në kuriz 4.4% brenda vetes goditjen që merr nga ekonomia, vetëm 2.2% nga tërmeti, pjesa tjetër e shikoni për të kuptuar sa e përgjegjshme është një qeveri, është gati 2. Një deficit normal në një kohë të vështirë, një deficit normal që tregon që qeveria ecën me shumë përgjegjshmëri. Çfarë po ndodh me rindërtimin? 340 milion dollar. Shkollat kanë filluar po, infrastruktura po, shtëpit individuale po, grantet po, 76 milion dollar. Sa do t'i thoni, sa do të bëjeni një listë, është bërë e modës. Të vish këtu dhe të thuash nuk është bërë gjë, është bërë katastrofë, po të prekësh terrenin, ka 100 probleme, po janë zgjidhur 110 probleme të tjera. E dalin sërish 120 të tjera, se kjo është Shqipëria. Por dallimi është kush u gjend atë ditë. Ditën e tërmetit, ditën e Covidit. U gjend kjo majorancë, ky kryeministër, kjo qeveri. Po akti normative keni lexuar? Se kam përshtypjen se keni lexuar. E dini çfarë ka brenda akti normativ? Ka shtesë numrash mësuesësh për një reformë shumë të rëndësishme. Në tetor, kur fillon viti i ri akademik, do duhet ta dini ju të opozitës dhe ne të majorancës që ne kemi filluar një reformë të re për fëmijët edhe për familjet e këtij vendi. Ne kemi filluar anglisht në klasë të parë për çdo nxënës në Republikën e Shqipërisë. Në mënyrë që pas 10 vitesh fëmijët e Shqipërisë të jenë fluent në anglisht dhe gati për atë që quhet global economy, për ekonominë globale. Juve s'ju bën përshtypje kjo? Prindërve ju bën. Po edhe për IT, me që ne flasim për next generation. Po pra, IT që në klasë të parë, që pas 10 vitesh fëmijët tuaj e fëmijët tanë të kenë mundësi që t'jenë fluent në IT, ajo që ne e quajmë digital economy. Po ju nuk doni ta referoni. Po tjetër e dini që është futur financimi i projekteve të mëdha të infrastrukturës, projekti i tunelit të Llogaras, 1, projekti kampusit universitar, 2, dhe vitin tjetër, sepse janë konsekutive. Vitin tjetër është futur financimi tunelit me 4 miliard dhe financimi kampusit me 3 miliard dhe financimi i të gjitha rrugve, që ju i quani 3D, po kur veni i prekni, ju duken si 3, nuk e di se çfarë. Pra, të nderuar deputet, nuk është puna këtu të bëjmë debat një listë ca janë të opozitës, ca janë të majorancës. Pyte i nderuar deputet në respektin tënd se sa e kanë marrë pagën e luftës. 256.000 shqiptare kanë marrë pagën e luftës. E dini që para dy javësh dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është ndërprer 600 dollarë në javë. Kur krahasoni, pse nuk i shikoni si milingona ato shifrat për të kuptuar se çfarë ka bërë kjo qeveri? Po kur flisni për varfërinë e shqiptarëve, edhe kur flisni edhe për borxhin, e dini ju që të ardhurat e disponueshme të shqiptarëve janë rritur mbi 25% në 7 vite, nërsa borxhi është gati rritur sa 1/3 e rritjes së të ardhurave. Kur flisni për efektivitetin, janë të gjitha element thelbësor. Po tjetër në shpërndarjen e pasurisë, që më flisni për oligark, dy element bajni mend. Taksa progresive i ktheu 110 milion dollar atyre që ju i quani njerëz në nevojë dhe ne i quajmë qytetarë të zakonshëm. Po. Po mërë po, ne hoqëm taksën për 300.000 lek e poshtë.
Ne e hoqëm taksën. Ne e rritëm pagën minimale. Ne. Ne i kthyem në tryezat e shtëpive të tyre 110 milion dollar. Tani ç'a ndodh? Ne pas kemi mbështetur oligarkët duke i rritur taksën nga 10 në 15 dhe ndërkohë që shpërndarja e kapitalit ka shkuar në funksion të atyre njerëzve të më në nevojë. Për të bërë trendi politik, trendi kështu që shikose të varfrit, shikose oligarkët, shikose këta, shikose këta, janë shifra, janë politika. A e dini ju që ne vitin e kaluar i dham libra falas dhe në klasë të 5 dhe po i qojmë dhe në klasë të 8? Është për fëmijën dhe për familjen, është kjo majorancë. Ky nuk është një akt normativ i zakonshëm të vihet këtu dhe të flitet me shifra. Jo, ky është një akt normativ që bën diferencë dhe shënon ringritjen pas Covidit. Ju pëlqen apo s'ju pëlqen? Se ne jo vetëm që na pëlqen, po e kemi edhe përgjegjësi dhe do ndiqet në shtator nga programi 20-30 i kësaj majorance për të përgatitur mandatin e tretë, mandatin e tretë të kësaj majorance, të këtij kryeministri dhe të kësaj qeverie. Faleminderit.